Dhe tani, kryeministri im, që unë e kom qitë votën për ta, edhe i ri prapa, preferon me hy në takim edhe herë, vetëm me të zgjidhurin e thaqit, dhe nuk preferon me faqë në takim njeri unë e Ramushit, që i ri mrapa. Që e të bon këtë qeveri? E, të shtim, që e të bon e shuhem këta dalë? Jo, e shuhem këta dalë. Zotre Aradine, në një biset të cilën e disponoj, por nuk po e publikoj. Nuk po e publikoj një biset që e keni pasur me grupin parlamentar të Aleancës për Armëninë. E keni paralajmëruar largimin nga qeveria. Në të prantën. Kësa i here, Shqiçani, vishë më sukoni. Kësa i here, unë e kom kalu në fërë një proces tronë. Edhe tash kom pas momente trona. Nuk ka qenë vishë biseda me Zotin Valtan, Eran, po vazhdojnë bisedat Erana, po vazhdojnë që i pasoj e vetë knashis të këtyre njerëzve. Po për fatë keqë, edhe kur po i hekta, që din dushti në ro, pra po të vindo që po vetë knashen shpejt, pra po vindo që po mendojnë me komoditet, pra po joshën prej fotove e fiktyre, nuk po e kuptojnë që një përshamu ju thatë nuk ko letë për dikon, po s'ka qenë letë dhe pa ta që kanë dikë. Edhe për krushën e për tonë ata, e ta si na, apo shkojnë me konlet, apo shkojnë me i kry pun t'i veni, nëse im ka shkojnë me i kry pun t'i veni, hek brëvlofak, se së funi dujash. Rëziko është që në... Mërën e qame edhe aty në sal, po në gjerën e element për shtetë tonin, këto po thomë, në kur gjotje, unë të thomë dejten, unë i kom hongër godinje, unë e kom marë kërsnime, po do punja kom kry t'i veni, ushtrin e kem pas, si kur njajt, mi qunë tavolin të ishin, qështje në ushtrin, strepqen me qunë tavolin, rëziko jashe, mosh, në dytri tema, është ende vizibiliteti i majtë, duhet me vukujdes, duhet me pas vizirejnës, duhet me anumen, duhet me shpjegu Amerikanëve të vërtetën, e din, po prapë në duhet me funu, duhet të dini, është ma mirë se sa me faqenë në palë direkte me Serbinë, se ashtu duhet i shumë keqë, ashtu në hiken hisë, dhe su di këtë i kumë, tuta që ndrysh, është ndo një pozicion i privilegjum për kishën seve, ndo një eksteritorialitet, ndo një ide e smut. Asociacionis për përmeni sot prezidenti Vučić që përmeni në Bruxelles asociacionis. është e pakuptim për delegacionin kosovar me franu me diskutu dhe njerë asociacion, o diskutu, o në nëshkëru. Se një prej shqecimeve, ose dy prej shqecimeve të vetë me kanë qenë për marveshën finale, o shkëmbimi teritoreve, o asociacioni. Rishan, nuk përnej, vishë të shpikoj diska. Tu me foli dhe unën. Asociacion është marveshë e kryme. E tha një detaj për në iki. Se kuptoj pëse duhet të kriminishti janë edhe i herë, me shku me diskutu asociacion me Shërbinë.